kthehen në shtëpi për shembull ata djemt plank prishës, ashtu edhe në Portokalli kthehen personazhet cilët kanë qenë më parë këtu. Dhe tani do të vinë një vajzë e vogël që ka mbetur po aq e vogël sa dhe atëherë kur u largua nga Portokallia. Kështu që me që ajo është ende fëmijë, unë juftoj ta presim me një duar trokitje për t'i dhënë sa më shumë zemër. Adela! Shëtitje thash, e lipserda, sa budallënj që janë këta meshkujt mi të thami. Shumë budallënj, po luaja tash me Erikun, edhe kisha një Facebook-e, ma rëzoj budallaj fetën e bukën. Po mirë, me qëllim apo pa qëllim ta rëzoj bukën? Jo, se ishte me sadama jo sa budallaj. Edhe mami, isha shëtitje me mami, takuam një testën e me mami. Puse tetën, më tha mu, zdumi ta pus tetën, i thashun, pusemi tetën, tha, zdumi ta pus, i thash, jo, po të ma fusi me shpull, pastaj, si që a futi babi dje, Adela, mirë, lëri këto, po më thua, pse i veshu këshu me rrupat të mdhaja, ti e ko që vogël? Lore, se dhe me këte kaminati, shisi më ka vesh, si katunare nga skrapari më ka vesh. Po pëse nga Adela, kush të vesh ty? Gjyshja, është katunare, vetë më vesh dhe mua si katunare. Thot që vajzat e mira, thot, vishen me roba të mdha. Ashtu, Të tami, ti duke shqie vajze keqe. Ashtu, a më vesh mua si se i ke roba dhe vogla, i këmë që të ti ki qëmë në njënë për ti, mirë, vazhdo ti. Ajo gjyshja ime është katunare fare, ajo. Më të thua, Adela të kishe nëna vishu me roba të mdha se këshu bëjmë vajzat e mira. Edhe ecë me kokon poshtë të kishe nëna. Ua, se shumë për kusat e këshia si e si. Ato Adela tha ecin edhe me kokon lartë, edhe me këmën lartë, më tha mua. Ua, e tha shumë si teore mësimit që bëjmë ne. Qyqja tha, në qa shkolle të qojnë timi, e të shumë të ora e mësimit, a ka thë që po të rishë me kokë poshë edhe me kumët lartë, qarkullon gjaku mirë. E të kishe nëna qarkullon, tha qarkullon, po qarkullon vënd e pa vënd ashtu. Edhe të kishe nëna, tha mos ja jep njeri u Chelsea. Jo, mi nëna, e të shumë si e jap njeri u Chelsea, babi ka Chelsea në vetë, mami ka Chelsea në vetë, e të kishe nëna e kanë ata, tha dhe s'kan lënder pa hapur. Po ti të kishe nëna, tha, ruaj e lulen, se vajzat e mira e ruaj lulen. Po të këshia të mi nëna, tha, të këshia ta e lënderën hapur, pa qelës, s'gelet njeri pa u futur edhe s'kan më lulem, tha mua. S'kan më lule, po nuk mbjellin do t'jo lule tjetër ato dhe ta ruajnë me qelës, thëse. Tha, nuk qëhet më lule, ajo qëhet lule artificiale, dhe s'ta Adela, tha mua. Unë kam një problem të vogël. Erdhi Eriku një ditë e shuvia. Edhe më tha mua, Adela, unë ty të dua, tha. I tha shumë, edhe unë vdes për ty, Eriku. Tha, Adela, ti ke një kaktus shumë të bukur aty te balkoni. Ata marrun, mere Eriku, ta shi mua Eriku ma ka marrë lulen.